Ti vjen këtu, si i djegun për dashuri, i djegun për dashuri, edhe ti s'gjen kun. Ky është problemi. Jo, mund të shefë ajo të Verës. Shiu i dimni, valla, çfarë vere? Ka traumë, po. Di që kam traumë. Di që kam traumë. Takoj njerëz si puna jote që janë bërë me lek për nanë të bazë. Marrë valla, Kjo është Gerti, ti je ti je homofob, atë të Gerti. Për sa kohë ti një në dy pyetje ke orientimin seksual, je homofob. Vetëm homofob. Je homofob dhe nuk e meriton ti jesh në këtë tavolinë. Te Për sa kohë ti të intereson dhe vë në pikpyetje orientimi seksual e çdo njeriu këtu në tavolinë, je homofob. Ti je shtatesh, je homofob. Për sa kohë një në dy pyetje është orientimi seksual dhe e vë në pikpyetje, je i frikshëm. Dhe je vetëm mesazh i gabuara. Unë i të pyetje I vemi gabim tu je ti. Ti zonjë, sa shkon e prek Ti këtë je me dhunë e po. homofob. Ishte një pyetje. Niveleve të larta. Ashtu mendon ti. Ti ke Nuk jam. drama, o shoku. Ashtu mendon ti. Ndoshta ke dashur marrësh drejtime të tjera në jetë, Mos, s'ke me. mundur kurrë dhe tani je kthyer në një homofob. Hajde, Ndoshta, budallaqe, hajde. Ndoshta, ka Hajde, mundësi. shtrik, hajde. Ka mundësi, shtrik jam unë. Ti pse shkon e puth vajza tjera? Jam unë shtrik. Ti na u përgjigj. Po ty çfarë problemi ke? Unë ta thash, po jam lesbike, problemi jot cili është? Po, po, jam të Çfarë ikur. bëj unë me trupin tim? Cili Jam është të ikë se problemi thu yt? ti. Po, po. O, më fal. Do iki unë. O, A thaj që kam e ikë nëse i Kristi? Po, po, do iki unë. A thaj që nëse i Kristi? A iku Kristi? Jo. o, Po ti çfarë po? çfarë rëndësie? Du me ne këtu për me e heq. Kthehet unë e dal. A du me e heqa? Nëse ka... Aman ti mos fol. Ec aty. Ti mos fol. Ec aty re. Aman ti. Ti je ardhmja. Ti je ardhmja, beso. Ka me